Konë sa veprime ke lënë Majsia? Po. U përplasë, u rastisëm të dera u përballën? Po, edhe s'ka. No. U zëru ka në ndi. Që vetëm për atë pjesën që dhe ti? Vetëm për dokumentin. I thash, reagimi yt bazu... E lekëve shëndodhë se zë kuptove. Nuk e zjatëm. Nuk e hapa fare si tem se ishte pasent. I thash, reagimi yt nga ky komenti im tregon më shumë për ty se sa për mua, i thash. Dhe po i thonë të Jozit, unë jam tip që toleroj, tha, jam tip që falë, tha, në momentin tha që më thuhet në moment që është qaka. Në momentin tha që nuk më thuhet tha që është qaka, tha, bëhet serioze, tha, aty nuk toleroj më, nuk falë më. Dhe Jozin pa mua dhe thash, unë do flasë, kur kjo djalit më drejtojt mua, jo të drejtojt ty. Okej, po. Prandaj thash atë. Thjesht do ndaj. Do nesër nuk kam. Më duhet atë diku që ndrojo. Të më thuash me fjalë. Nuk dua ta vras momentin që janë këto veprime, që është kjo tjetra, që është kjo nën kuptimi, që është kjo gjëja. Më thuaj me fjalë. Nuk e ka për të humbur, nuk kam ka për të humbur. Jo vetëm në lojë, edhe në jetë, edhe atje jashtë ishim, nuk kam ka për të humbur me asnjëri. Nuk kam se harxoj energji, të investoj kohë te një gjë që mbase nuk ka fund, nuk ka vizion, duhet të di kjo njohja, ky relacioni ka një vizion, e ka një përfundim, ti e shikon që mund të ketë një vizion dhe një përfundim, apo nuk e shikon. Unë e shikoj. Ti e shikon apo jo? Po se